kohë ekstreme, kërkon masa ekstreme, duke pasur parasysh pikërisht këtë moment, këtë kohë. Egzagjerimi me banda të shqiptarë për të shqiptarë. Nuk ka banda. Këtu droga, këtu krimi, këtu kjo, nuk është Shqipëria kjo, nuk është. Një kohë ekstreme. E gjitha kjo është për të mbytur një kaos. Kërkon masa ekstreme. E hemi mbalt, një grupe kriminale. Është skandaloze që me lehtësim më të madhe adheu i krimit, adheu i drogës, adheu i kësaj, adheu e si adheu, që një pujtë. Një kohë ekstreme, kërkon masa ekstreme. Këtu droga, këtu krimi. Nuk ka banda. Jam i dështuar.